qysh me umbrojt na prej shejtanit të mallkum. Edhe merre një formull për ty që duhet për jetë, që është sekret i suksesit. Për çdo sekrete, suksesit njerëzit shumë paguajnë. Bojnë disa. E që faktikisht që ki gabim është prej shejtanit. Që thot kush? Shejtani? Keni dëgjuar ndoshta edhe ju. Shejtani, ja, kur gjo së në bën shejtani. Unë, kur gjo mu së në bën shejtani. Qish ka mundësi në atë shtëpi ku s'lexohet Kurani, ku s'falet namazi, ku s'përmendet Allahu Azza wa Jall, ku është e mushme me gjëra të ndalume, me mëkate, e gjunahe, me pas aty relaksim, e kënaqësi, e lumturi, e harmoni. Qish ka mundësi kjo? Nëse thot diçka të mirë, e marr me kusht, që më kon konform Kuranit dhe Sunetit. E jo si pas gjdo kuj që e vlerëson. E në qatë mënyrë kër e shef ti realitetin, edhe kur ti kthesh tek Allahu Azza wa Jall, krejt atë ndërtesën që e ka ndërtu shejtani me ty, ja shkatron për një herë. Me fjallën astaghfirullah ja shkatron themelet. Në qatë moment kur ti përmirëson raportet me Allahun, kur i forcon lidhet me Allahun Gjelle Gjelalu, atër shejtani e hub fuqinë e ti mbi ty. Edhe ndikimin e ti mbi ty. Ai nuk ka fuqi, nuk ka ndikim, nuk ka mbizotrim mbi ata të cilët e besojnë Allahun dhe i mbështeten atij, vetëm atij. Pejgamberi alayhis salam ka thonë kush e lexon Ajetul Kursi pas çdo namazi, nuk e pengon me hyrje në xhennet përveç se vdekja. Do të thonë pengesë mes teje dhe xhenetit është vetëm vdekja. Do të dush një herë me vdek, pastaj hyn në xhenet. Falëndërimet i takojnë vetëm Allahut Gjelle Gjelalu, atë të vetmin e falenderojmë, vetëm prej tij falje, ndihmë, udhëzim kërkojmë. Padyshim se atë të cilin e udhëzon Allahu Subhanahu wa Ta'ala nuk ka kush që e devijon, ndërsa atë të cilin e devijon Allahu nuk ka kush që e udhëzon. Dëshmojmë të gjithë na se nuk ka Zot i cili e meriton adhurimin përveç Allahut Subhanahu wa Ta'ala, dhe dëshmojmë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut, paqja, mëshira, bekimet e tij qofshin mbi të, mbi familjen e tij të ndershme dhe shokët e tij fisnik. Kemi trajtu dhe kemi kuptu realitetin e raporteve mes njeriut dhe shejtanit të mallkum, dhe kemi thonë se realiteti i këtij raporti apo i këtij relacioni është luftë, betejë. Shejtani i ka shpall luftë birit të Ademit prej fillim. Kur Allahu Azza wa Jall i urdhëroi melaçet, që kemi cek, me i bo sejdë Ademit në formë respekti. Shejtani i mallkum, Allahu Azza wa Jalla tha, aba wastakbara wa kana min al-kafirin. Ai e refuzoi, e kundërshtoi urdhrin e Allahut Azza wa Jall, edhe u bë mendje madh, edhe prej pabesimtarëve. Edhe Allahu Azza wa Jall e dëboi nga xheneti. E dëboi, e largoi, e mallkoi. Ky çka i tha Allahu Azza wa Jall, qala fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Tha pasha krenarin tënde, u betune Allahun Azza wa Jall. Tha pasha madhërin e pasha krenarin tënde, une të gjithë ko me i qitë në dalalet, ko me i humbë. Illa ibadaka minhumul mukhlasin. Tha përveç ata robrit e tu të sinqert. Illa
illa ibadaka minhumul mukhlasin. Përveç se robërit e tu të sinqert. Dhe kemi shpjegu se çfarë metoda dhe çfarë mënyra përdor shejtani për me deviju birin e Ademit, për me largu nga rruga e Allahut subhanahu wa ta'ala. Kemi tregu disa intriga të shejtanit, se çfarë kurtha dhe lëparakje ka shejtani. Se çfarë metoda përdor. Ndërsa tash dikush për juve, shumë logjikshëm është me pyet. Mirë, bre hoq, e kuptum tash këtë betejë, kuptum këto intriga, këto kurtha, realitetin e raportit. Qysh me umbrojt na prej shejtanit të mallkum? Qysh me umbrojt na prej shejtanit të mallkum? E këtu gabimin e parë që e bojnë disa, e që faktikisht që ki gabim është prej shejtanit. Që thëtë kush? Shejtani? Keni dëgjuar ndoshta edhe ju. Shejtani? Ja, kur gjo së në bën shejtani? Unë? Kur gjo mu së në bën shejtani? E thëtë unë kështu, e unë ashtu, e kështu më radhë. Që kish gabimi i parë? Gabimi i ronë që është faktikisht prej shejtanit që të ceka. Kur asë njëherë vlloj nderum dhe vlloj respektum, mos thuj unë. Sepse na jena shumë të dopt. Pa Allahun azza wa jall, fjalë dobësi nuk ka për neve. Qaq dopt që jemi. Vetëm se mëshira Allahut, bujaria Allahut, rahmeti Allahut azza wa jall, është ajo mëshirë që neve na jep udhëzim, që na jep dije, që na mundson në vepra të mira. Prandaj thuj, Allahu azza wa jall mu jem mbrojt prej shejtanit e para. Kërkoj strehim tek Allahu xhelle xhelalu nga shejtani i mallkum. Ti, edhe unë, edhe krejt na, kur gjo nuk jemi, pa ndihmën e Allahut azza wa jall. Ka shumë njerëz tjerë që kanë qenë shumë ma ditur, e shumë ma devotshëm, që shejtani i ka mashtru, e që kanë rënë në kurth të shejtanit, e që kanë rënë në intrigat e shejtanit. Prandaj, neve na duhet mohim të vetë vetës dhe atribuim të mirësive tek Allahu azza wa jall, edhe kërkimin e ndihmës prej Allahut. Ju e dini në suratul Fatiha, fillim e ki, na vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm ty të kërkojmë ndihmë. Edhe në suratul Fatiha në fillim e ki, o Zoti jon, udhëzone në rrugën e drejtë, se na jena të humbur, përveç atë që e ka udhëzu Allahu, na jena të paditur, përveç atë të cilit i ka dhonë Allahu dije. Dhe në fund e ki të Kur'anit, që shko fillimin e fundit kërkim strehimi, Kul e'udhu bi rabbil falaq, kërkoj strehim tek Allahu, min sharri ma khalaq, tek Allahu Zoti i agimit, nga e keqja të cilën e ka kriju, për të cilës e ka kriju. Kul e'udhu bi rabbin nas, kërkoj mbrojtje tek Allahu, Zoti i njerëzve. Kërkim strehim tek Allahu azza wa jall nga shejtani i mallkum. Edhe merre një formulë për ty që duhet për jetë, që është sekret i suksesit. Për çdo sekrete, suksesit njerëzit shumë pagujnë. Unë po ta jap ty falas, po ta jap. Këtë
Këtë që ta thëmë tash, këtë formull, shkruan e dikund. Shkruan e dikund. Sekreti i dobësisë tënde është kur ti të mira që ti ka dhënë Allahu, mirësit, begatit, dhëntit, i atribuon vetvetes tënde. Ndërsa sekret i fuqisë tënde, i suksesit tënd, është kur të mirat, begatit, mirësit, dhëntit që ti ka dhënë Allahu ty, ti e pranon dhe thuse janë prej Allahut, ja atribuon Allahut Azza wa Jall çdo të mirë. Prandaj edhe këtu formula jonë është Allahu Azza wa Jall. Jo me dhënë unë, mu se në bën shejtani kur gjoj. Jo, kështu s'bën. S'bën kështu. Kërkoj strehim tek Allahu subhanahu wa taala, Zoti i njerëzve. Allahu Jelle Jelalu na udhëzon në Kur'an, wa imma yanzaghannaka minash shaytani nazghun fasta'idh billah innahu sami'un alim. Dëgjoni mirë. Kur ty e ngacmon, vjen një ngacmim prej shejtanit të mallkum. Ç'është që thot Allahu Azza wa Jall? Allahu nuk thot ty kreno me vetveten tënde. Po thot fasta'idh billah. Kërko strehim tek Allahu. Ai është dëgjues, ai është i dëshëm. Ai është dëgjues, ai është i dëshëm. Tash Allahu Gjelle Gjelle na tregon për edhe ata besimtarët praktikus, të që e kanë frikë Allahun. Edhe ata mujtët dhe njëherë shejtani me i bo vezvese, me i përshpërit e me i qitë në gaflet. Sidomos shejtani e shfrytëzon kur vjen nga gaflet robe, atëre me ndikute ai. Allah thot, innal ladhina taqaw, pas ti ajeti, innal ladhina taqaw, idha massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Kur ata të cilët e kanë frikë Allahun, kur ata i godet ndonjë taif min ash-shaytan, ndonjë vezvese prej shejtanit, e cila që kanë tregu dietarët, ndikon edhe të dërgon se ti me lonë diçka prej fesë Allahut, ndonjë i obligim të Allahut, apo me vonu jashtë kohës, apo me ra tek ndonjë mëkat. Ata që kanë frikë Allahun Azza wa Jall, në këto raste të ngacmimit, në këto raste të gafletit, çka bojnë? Të dhekëru, e kujtojnë se çka kanë gabu. Edhe kthehen tek Allahu Azza wa Jall, bojnë istighfar. Fa idha hum mubsirun, dhe e shohin të vërtetën, dhe e shohin realitetin. Në çat mënyrë kur e shef ti realitetin, edhe kur ti kthehesh tek Allahu Azza wa Jall, krejt atë ndërtesën që e ka ndërtuar shejtani me ty, ja shkatron për një herë. Me fjalën astaghfirullah ja shkatron themelat. Kjo është e para, vllazni. E dyta, që përdu me cek, si mbrojtjen dhe shejtan, ka shumë që i kanë cek dietarët. Ka shumë që kanë cek dietarët. Shkurtimisht, unë do të ceki, sot do të më 3 gjëra. E dyta, që kjo është ndoshta kthehet të kritik që kjo realitet. Nëse do më mbrojt prej shejtanit të mallkum, atëhere leje rrugën e shejtanit. Atëhere ktheu tek rruga e Allahut dhe qëndro i fort, lidhja jote me Allahun më kon e fort, e fuqishme. Në çat moment kur ti përmirëson raportet me Allahun, kur i forcon lidhjet me Allahun Xhelle Xhelalu, atëherë shejtani e hub fuqinë e tij mbi ty, edhe ndikimin e tij mbi ty. Pejgamberi alayhi salatu wassalam, vllazni Omerit radhiyallahu anhu. Omeri ishte një personalitet shumë i fuqishëm, hatashëm. Edhe u kon e njohur se Omeri radhiyallahu anhu, te ai nuk ka pas
të rëdut, luhatje, ajo ju konë shumë stabil në të vërtetën. Të vërtetën e ka thonë, të vërtetën e ka vepru, edhe nuk i ka interesu ma shumë. Edhe këç i ka për me Allahun Azza wa Jall, lidhja ti me Allahun Azza wa Jall shumë e fortë. Pejgamberi alayhi salatu wasalam tha: "Ma ra'ka ash-shaytanu salikan fajjan illa salaka fajjan akhar." Tha shejtani nuk ndodh që ty me të pa, duke ndjek një rrugë përveç se shejtani ka me ndjek rrugë tjetër, ka me ik prej teje, ka me largu prej teje. O merë një rrugë, ai onën e kondërt. Kështu pejgamberi alayhi salatu na tregoi për Omerin radiallahu anhu. Edhe Allahu xhelle xhelalu është ai i cili në Kur'an na tha: "Innehu laysa lahu sultan ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun." Shiko, lidhja e jote është e fortë me Allahun, e fuqishme me Allahun Azza wa Jall. Edhe mbështetja jote në Allahun, besimi, veprat e mira, kur je aktiv me këto gjëra, atëherë shejtani nuk ka ndikim mbi ty. Thot Allahu Azza wa Jall në Kur'an, shqetësoj ka ajetin, ai nuk ka fuqi, nuk ka ndikim, nuk ka mbizotrim mbi ata të cilët e besojnë Allahun dhe i mbështeten atij, vetëm atij. I mbështeten vetëm Allahut Azza wa Jall. Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu. Fuqia e tij është mbi ata të cilët e lojnë lidhjen me Allahun dhe shkojnë në rrugën e shejtanit. E marrin si përkrahës shejtanin. Ata që e përkrahin atë, që e bojnë për vete ato, që janë në rrugën e tij. Walladhina hum bihi mushrikun. Dhe ata të cilët për shkak këtij, për shkak mashtrimeve të shejtanit, për shkak se ata janë në rrugën e shejtanit, apo i cili i aludon ata, i udhëzon ata me bo shirk. Për shkak kësaj ata të ne bohen idhujtar. Edhe krejt problemet që po na ndodhin sot, që po i ndodhin muslimanëve, s'po folin për muslimanët, për muslimanët, krejt pyetjet që na vijnë, që vijnë mu, shumë prej tyre, edhe hoxhallarëve, kur i shef ti, hoq kom stres, kom ankthje, kom frik, krejt i kom që të sendet, edhe këto po më qoj mos me mujt me flet natën. Kom probleme me burrin. E qka janë problemat? Janë izmet e të këtë mëkatët që a i bonaj. E mëkatët që janë arsyeja kryesore këtë problemeve. Kom probleme grujen, kom probleme punë. E kur i vetë ti ata, motër e nderume dhe vllai respektum, a e fal namazin? Jo. Me lexu Kur'an mo nuk duhesh me vetë, sepse aja as namazin nuk e fal. As lexim Kur'anit, as dhikr, as namaz. Mëkate sa dush, gjunahe sa dush, të mëdhaja të vogla isti vetë letrat. Edhe tane probleme, skandale, tragedi, mërzi, piklim, dëshprim, depresione. Qish ka mundësi në atë shpi ku s'lexohet Kur'ani, ku s'falet namazi, ku s'përmendet Allahu Azza wa Jall, ku është e mushme me gjëra të ndalume, me mëkate, e gjunahe, me pas aty relaksim, e kënaqësi, e lumturi, e harmoni. Qish ka mundësi kjo? Prandaj, lidhja me Allahun Azza wa Jall, namazi, Kur'ani, krejt që të gjërat, këto janë mekanizma që ty ta përmirësojnë këtë jetën, nuk janë është për ahiret, që keq kuptojnë disa, jotja dhe këtë dunjaki me pas jetën e mirë.
Allahu Azza wa Jalla ka premtuar që ata të cilët besojnë, qofshin mashkull, meshkuj apo femra, Allahu Azza wa Jalla janë besimtar në Allahun. Na ka premtuar se lenuhiyannahum hayatan tayyiba. Kena më dhënë një jetë mirë. Kena më dhënë një jetë mirë. Kjo është këtë dynja. E para këtë dynja, e pastaj në ahiret. E pastaj në ahiret. Dhe e fundit vllazni edhe me këtë këshill po du me përfundu. Këshilla të cilën ky këshill e ka dhënë vetë shejtani i mallkuar. E ka dhënë shejtani i mallkuar me Buhorerës. Shkurtimisht po e përfundoj këtë ngjarje se doshta detajisht më thon, po për shkak kost nuk kemi mundësi. Pejgamberi alayhi salatu wasallam vllazni një herë urdhëroi e obligoi Ebu Hurajra radhiyallahu anhu me rujt zakatin e Ramazanit. Edhe Ebu Hurajra natën duke e rujt, po vjen njëri edhe po prekte ushqimi aty te zakati aty, shaponim ledhëm. Edhe po do me marr. Ebu Hurajra tha, shkoj edhe e zoni, tha, ku me të ngrit të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. La arfa'annaka ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ai u arsyetu në këtë mënyrë, tha, lem se unë kam nevojë, kam familje dhe jam nevojtar. Jam i varfër, kam nevojë. E la Ebu Hurajra, nesër në pejgamberi alayhi salatu wasallam po e vet. O Ebu Hurajra, çka buni ai që e zuni pro me ty? Çka ndodhi me to? Ebu Hurajra i tha, ja Rasulullah, mu arsjetu dhe tha se kom nevoj, jom nevojtare, kom familje, kështu më radhë, edhe farahimtuhu dhe u bona i mëshirshëm me to, fe khalejtu sabilehu, dhe e lash me shku. Pejgamberi alayhi salatu wasallam e lajmëroi se tha ka me u kthy, ka gënjy dhe se ka me u kthy ai. Edhe pasi që pejgamberi alayhi salatu wasallam i tregoi apo ki po prit se po di që ka me ndodhe njëjta, ka me u kthy. Ditën e dytë, njëjtën gjë po e shef një person po merr tek pasuria. Subhanallah. Hadithi është i saktë. Hadithi është Buhari dhe Muslim. Edhe po e merr dhe po i thot ku me të ngrit tek pejgamberi alayhi salatu wasallam, ku me të dërguar te pejgamberi alayhi salatu wasallam. Tha se unë jam shumë rob i nevojshëm, kam nevojë, kam familje. Edhe jam i varfër. Edhe i tha edhe nuk kthejna ma. Edhe çka bon? Tha, e mëshirova dhe lash. E pejgamberi alayhi salatu wasallam vllazni, prap po e vet nesërmit. Çka ndodhi ma që e zune ti, pra? Çka ndodhi ja Abu Hurajra? Tha më tregoj se e ka familjen, e është i varfër, e është nevojtar. E tha, më tha që nuk kthehet edhe e lash. Pejgamberi alayhi salatu wasalam i tha që ai ka rrejt, innehu qad kadhabaka wa sayaud, dhe ai ka më kthy prap. Dhe tha, e dita se ka më kthy. Herën e tretë e njëjta historia po ndodh. Edhe Ebu Hurajra po e zen. Edhe tash ku me të dërgu të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se ti që 3 herë po thu, po pretendon se nuk kthehesh, prap po kthehesh. Edhe kjo po i thot kështu. Dhe gjani mirë, shejtani i mallkuar po jep të këshilla. Da'ni uallimuka kelimat yanfa'uka Allahu biha. Lem tha, unë ku me t'imsu disa fjalë që Allahu ty me to ka me të bot dobi. Allahu ka me të bot dobi me to. Tha, cilët janë ato, ma hua, qka është ato fjalë? Tha, idha awajta ila firashik, kur ti kthehesh tek me shku me flet, në shtrat, kur shkon me flet natën. Tha, faqra ajetul kursi, lexoje ajetul kursi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, derisa ta krysh, hatta takhtima al-aya, derisa ta krysh ajetin. Sepse ndëgjoni mirë tash për çfarë arsye thot këtë. Ndëgjoni mirë çfarë arsye i cekta shejtani. Fa innaka lan yazalu alayka min Allahi hafiz. Sepse ti ke më koni mbrojtur prej Allahut Azza wa Jall. Wala yaqrabannaka shaytanun hatta tusbih.
Dhe nuk të afrohet një shejtan deri në mëngjes. Ditën e nesërme, pejgamberi alayhi salatu wasalam që zakonisht po vet Ebu Hurajra çka ndodhi ai që e zunë prom. Pejgamberi Ebu Hurajra radhiyallahu anhu po i tregon kështu, po i thot mi ka tregu disa fjalë, më ka thonë që mu i thot disa fjalë që më bujnë dobi, edhe për këtë arsye e kam mëshiruar dhe kam lënë në shku. Pejgamberi alayhi salatu wasalam, cilët janë ato? Tha, kur shkosh me flet, kur shkosh në shtrat mushtri, thuaj ajetul kursi. Edhe deri në fund, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Edhe Allahu azza wa jall ty ka me të mbrojt, edhe asnjë shejtan s'm të afrohet deri në mëngjes. Pejgamberi alayhi salatu wasalam të tha, amma innahu qad sadaqaka wa huwa kadhub. Tha ai të ka thonë të vërtetën ty këto, edhe pse ajo është gënjeshtar, edhe pse ajo është rënacaka, më çdo ta pas ka thonë të vërtetën. E këtu pejgamberi alayhi salatu wasalam po e vërteton vllazni. Ky vërtetim për ne është shumë e rëndësishme. Pejgamberi alayhi salatu wasalam na të mirën për çdo kujt e marrmi. Po marr parasysh, është musliman apo është jo musliman. Nëse thot diçka të mirë, e marrni, ama me kusht. Me kusht që më kon konform Kur'anit dhe Sunetit. E jo sipas çdo kujt që e vlerëson. Çdo xhahil që e vlerëson mirë e ki. Ç'ashtu është? Jo, ka dal. Do me mat në Kur'an dhe Sunet, a e ka mirë as e ka mirë. Nëse e ka mirë, në konform Kur'anit dhe Sunetit, atëherë thoj mirë e ka. A ndryshe jo, sepse pejgamberi alayhi salatu wasallam na dëshmoi, apo i kam disa hadithe, po s'po muj me i cek për shakos, po e cek edhe një vetëm edhe një që na bën dobi pas çdo namazi. Pejgamberi alayhi salatu wasallam, hadithi është hasan. Pejgamberi alayhi salatu wasallam ka thonë kush e lexon ajetul kursi pas çdo namazi, nuk e pengon me hyrë në xhennet përveç se vdekja. Do të thonë pengesë mes teje dhe xhennetit është vetëm vdekja. Do të thonë dush një herë me vdek, pastaj ke në xhennet. Se tash në këtë dunja, po. Se këtë hadith shumë se kuptojnë. Je këtë dunja, tash ti nuk mund të shkon në xhenet. Por me ajo që të pengon ti me hyrë në xhenet, është vetëm se vdekja. Pas çdo namazi obligativ. Kush e lexon, pejgamberi alayhi salatu wasallam ka premtuar dhe hadithi është hasan. Mendimi më i saktë i muhaddithinëve është se hadithi është hasan. Ama këtu një vrej që disa e lexojnë më një herë masi që t'jo për selam, më një herë njëse lexon ajetul kursi. Kjo nuk është konform sunetit pejgamberit alayhi salatu wasallam. Më spari e thu dhikrin që ka ardhur në sunetin autentik. E pasi që ta përfundosh dhikrin, atëherë e thu edhe ajetul kursi. Elusim Allahun azza wa jall që neve na mbroje nga shejtani, nga intrigat e tij, nga kurthet e tij, nga metodet e tij të devijimit. Elusim Allahun azza wa jall që na ndihmoje, na forcoje në rrugën e tij, sepse çdo forcë, çdo fuqi vjen vetëm prej Allahut, çdo mirë, çdo begati, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Çka keni të mirë keni prej Allahut azza wa jall. Prandaj çdo e mirë, çdo vepër e mirë që ti mund ta mundson Allahu, ti dush me thonë elhamdulillah, është mirë me thonë elhamdulillah, sepse është prej Allahut azza wa jall. Allahu na ndihmoft e Allahu na rujt. Walhamdulillahi rabbil alamin.